Personat me aftësi të kufizuar, para dhe tetraplegjik në Vlorë gjatë këtij viti pandemik kanë hasur vështirësi sa I përket përfitimit të një sërë shërbimesh mjekësore dhe jo vetëm. Këtë e pohon kreu I shoqatës së para dhe tetraplegjikëve Hysen Muhametaj. Shërbimi mjekësor si qytetar dëmëlar është marrë online nga mjeku I familjes për këtë personat me aftësi të kufizuar. Kjo më shumë ka ndryshuar në hije. Nuk janë kuruar personat do më thënë apo të diagnostikohen, apo të vizitohen, sepse COVID-i ka kufizuar të gjera dhe me sa kemi rastet të tila, ka ankesa nga personat në aftësi të kufizuar. Një tjetër problematik është ajo e kempit për pa aftësi në punë e cila tashmë kryhet në Tiranë. Dosjet e personat në aftësi të kufizuar nuk kalojnë më në KMCF-t e qyteteve, e rrëteve, por kalojnë në Tiranë. Gjë që ka pru vështirësit jashtë zakonshme për personat me aftësi të kufizuar, sepse që në shkallën e parë të komisionit pranë shërbimit social shtetëror, vinë përgjigje, do më thëmë, të dosjeve negative. Nga drejtoria e shërbimit shtetëror social në Vlorë, bëhet me dije se asistenca ka qenë konstante ndaj kësaj kategorie. I vetmi ndryshimi ishte që për rastet për herë të parë, që do të thotë për personat që hynë për herë të parë në skemën e pakës, do të kishte edhe kërkoj një paraqitje fizike, por për shkak të situatës së pandemisë, për të ruajtur shëndetin e këtyre personave të këtij target grupi me vështirësi shumë të veçanta, komisionet kanë funksionuar në mënyrë online. Nga drejtoria e shëndetit publik theksojnë se në këtë institucion nuk është adresuar asnjë problematik. Nuk kemi të adresuar asnjë lloj ankese në lidhje me ofrimin e shërbimit të personave paraplegjik dhe tetraplegjik. 559 është numri personave para dhe tetraplegjik në bashkinë e Vlorës. Për kreun e shoqatës së para dhe tetraplegjikëve duajnë politika më afër nevojave të kësaj kategorie.